Andaj neve sa dush, për shembull, çka ka thënë pejgamberi alayhis salam kur vjen e dëxhalli, apo ai thotë unë jam Zot. Pa me poshtërsu dhe licull një fëmijë i vogël. Thotë ti Zot apo? O ti qafiri je. Jo Zot, ti as insan, as besimtar. Jo, qafiri je. Andaj pejgamberi sa më ka thënë i shkruan qafir. Ja lexon çdo besimtar. Apo, ja lexon që mirë vëzër. Një qafir sot, kur ja shem mball dikujt qafir, a ja lexon? Një qafir është, edhe një tjetër qafir e ka shkruajtur mball kafir. Ki qafira e lexon kafir jo. Besimtar thotë, "Çfarë bashkon mball qafir pas ka shkruajta?" Pra vëzër, pa iman nuk i lexon hakikatin. Pa iman sun i shet vërtetat. Pa besu në Allah, kit ka e prapë dori muhabetet. A kur ti lexosh senet me Zot, kur ti lexosh me Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, është edhe besimin, edhe mosbesimin, edhe shirkun, edhe imanin, edhe kufrin, edhe besimin. Për këtë arsye, pa e besu Allahun dhe pejgamberin alayhis salam, ka mundsi njëri edhe viçin me e besu për Zot.